A keni pyetur veten ndonjëherë se si do të ishte jeta në një botë e errët apo të mjergullt? Në një vend ku nuk ekzistojnë ngjyrat, edhe ku çdo gjë është e zezë apo gri. Një jetë e tillë do të ishte një vuajtje e madhe për qenjet njerëzore. Por në të vërtetë bota është plot me ngjyra. Në këtë film, do të njiheni me njërën prej mirësive më të mëdha që Allahu ka krijuar për qenjet njerëzore dhe me mjeshtrinë e tij të ngjyrosjes së kësaj bote. Mjeshtria e Allahut të ngjyrat. E gjithë bota është krijuar në harmoni edhe është zbukuruar me lule të mrekullueshme. Pyjet e gjelbra, liqenet kaltra, male madhështore dhe oqeane pa kufi. Tani, le të shohim se si kanë ardhur në ekzistencë ngjyrat, njëra prej mrekullive më të mëdha të krijimit. Drita, jeta edhe ngjyrat. Që ngjyrat e ekzistojnë, para kushti i parë, është drita. Dhe drita e vetme që arrin tokën, vjen prej diellit. Në Kur'an, Allahu na e tërheq vëmendjen ndaj diellit edhe dritës tij me këto fjalë: betohem në diellin edhe në dritën e tij. Kur studiojmë dritën e diellit, shohim se si gjithçka në gjithësi është krijuar në një ekuilibër mjaft të ndjeshëm për të bërë të mundur jetën në tokë. Yjet edhe burimet e tjera të dritës në gjithësi lëshojnë shumë rreze drite që mund të klasifikohen sipas gjatësisë edhe frekuencës së valëve të tyre. Gama e plotë e rrezatimit të valëve në univers, e njohur si spektri elektromagnetik, ka një gjerësi të tillë që gjatësia më e madhe e valës është 10 në fuqi të 25 herë më e madhe se vala më e shkurtër. Energjia elektromagnetike e rrezatuar prej diellit ton është e kufizuar në një sektor i mjaft të ngushtë të këtij spektri. 70% e rrezatimit të diellit e ka gjatësinë e valës midis 0.3 edhe 1.50 mikron. Për të parë se sa numër i madh është gama e spektrit elektromagnetik, na duhet vendosim 25 zero pas njëshit. Numri është larg aftësisë së njeriu për ta përfituar. Kjo tregon se sa shumë lloje të ndryshme drite ekzistojnë në gjithësi. Brenda kaq shumë llojeve të dritës, gjendet vetëm një shirit i vogël i gjatësisë së valës që u lejon qenieve njerëzore të mbijetojnë edhe të shohin ngjyra. Edhe gjatësitë e valëve të rrezeve të rrezatuara nga dielli shtrihen brenda këtij intervali të shkurtër. Ky fakt vërteton se Allahu e ka krijuar botën, njeriu, ngjyrat edhe diellin në një harmoni të mrekullueshme. Në një prej vargjeve të Kuranit, Allahu thotë: e nështroj dielin edhe hënën, edhe se cili prej tyre lëviz deri në fatin e caktuar. Ky është Allahu, Zoti juaj.
Rezet në hapësirë me njëherë si për dhe poshtë dritës dukshme, vijnë në tokë si reze infrakuqe edhe ultraviolës. Rezet infrakuqe përhapin reze që e bëjnë botën të përshtatshme për krijesat e gjalla. Dhe disa rrezet të tjera ultraviolës mund të kalojnë përmes atmosferës vetëm në sasinë e duhur për të siguruar energjinë e nevojshme për krijesat e gjalla. Disa prej rrezeve të diellit janë të rrezikshme për krijesat e gjalla. Për të neutralizuar këtë rrezik, e bota jonë është rrethuar prej një filtri gjigant. Ky filtr është atmosfera. Atmosfera mund të konsiderohet si e domosdoshme për mbijetesën e qenieve të gjalla. Ajo u lejon rrezeve infratkuqe të kalojnë përmes saj, ndërsa nuk lejon të hynë rrezet vdekjeprurëse. Michael Denton e përshkruan këtë kështu. Edhe vetë gazet atmosferike thithin mjaft fuqishëm rrezatimin elektromagnetik në ato zonat e spektrit mbi çdo anë të dukshme, edhe të afërt me rrezatimin infratkuq. Vërejmë se tereni i vetëm i spektrit, i lejueshëm për të kapërcyer atmosferën mbi tërë gamën e rrezatimit elektromagnetik, nga rrezet radio deri tek rrezet gamma, është një brez jashtëzakonisht i ngushtë, duke përfshirë rrezet infratkuqe të dukshme edhe të afërta. Në të vërtetë, asnjë rrezatim rrezesh gamma, X, ultraviolës, infratkuqe edhe mikrovalor nuk arrin në sipërfaqen e tokës. Drita arrin në tokë pas kapërcimit të atmosferës me një shpejtësi të pabesueshme prej 300.000 km në sekundë. Godet sendet lëndore edhe përhapet në gjatësi të valve që prodhojnë ngjyra. Në këtë mënyrë, trupat pasqyrojnë ngjyrat e tyre. Molekulat që krijojnë këtë pasqyrim janë pigmentet. Për shembull, ngjyra e një molle të gjelbër është e lidhur me molekulat e pigmentit që e përmbajnë mollën. Vetëm e gjelbra pasqyrohet mes rrezeve që i godasin këto pigmente, pasi pigmentet i thithin ngjyrat e tjera. Kur ngjyra e gjelbër pasqyrohet, ne e shohim mollën në të gjelbër. Pas kësaj faze, rrezet e pasqyruara prej objekteve arrin sytë tanë me qëllim që të perceptohen si ngjyra. Rrezet e dritës që arrin syrin duhet kalojnë fillimisht përmes korneas, pastaj në beben e syrit edhe në thjerrzat e tij për të arritur në retinë. Perceptimi i ngjyrës fillon nga hojzat konike në retinë. Ekziston një grup prej tre hojzash konike kryesore që reagojnë ndaj nuancave të veçanta të dritës. Këto klasifikohen si hojza konike blu, të gjelbra dhe të kuqe. Hojzat konike i shndrojnë këto grimca të informacionit të ngjyrës në impulse nervore përmes pigmenteve që ato përmbajnë. Pas kësaj, qelizat nervore lidhen me këto hojza qelizash që i përçojnë impulset nervore në një hapësirë të posaçme në tru. Vendi ku formohet bota shumë ngjyrshe që ne e shohim gjatë gjithë jetës është kjo pjesë e trurit, me një vëllim prej vetëm disa centimetra shkup. Truri është një masë mishtore edhe është i errët nga brenda. Në këtë tru të padrit, dëshifrohen impulse nervore prej objekteve edhe formohen si një perceptim të gjitha ngjyrat edhe të gjitha cilësitë e tjera të objektit. Shkencëtarët që merren me ngjyrat ende nuk e dinë përgjigjen e pyetjes se si impulset nervore përçohen në tru, në saj të nervave optike, as se çfarë ndikimi psikologjik kanë ato në tru. Gjithçka që dinë është se perceptimi i ngjyrave ndodh në qendrën e shikimit në trurin tonë. Sidoqoftë, truri sot vazhdon të funksionojë po aq përsosmërisht sa edhe kur u krijua njeriu i parë. Si rjedhimi krijimit të përsosur edhe patmeta të Allahut, njeriu jeton sot në një bot tridimensionale. Ngjyrat, format, tingujt, shijet e së cilës perceptohen brënda një copë mishi me mas 1 kg, e mbrojtur prej një kafke të errët. Tani le të shqyrtojmë përsëri se çfarë na nevojitet për të parë ngjyrat.
dielli rrezaton rreza për të formuar një botë plot ngjyra. Atmosfera lejon të kalojnë vetëm ato rreza që janë të domosdoshme për vazhdimsinë e jetës. Objektet pasqyrojnë rrezat e diellit sipas një plani të përcaktuar për të prodhuar ngjyra. Syri i kthen në impulse nervore rrezat që mbërrin tek ai. E këto impulse nervore dërgohen në një zonë të erë të trurit. Në çdo çast, brenda kësaj mase të erët mishtore, ne shohim një botë plot ngjyra. Çdo njeri, këtë mrekulli të pashoqe të krijimit, e gjen të gatshme që në kohën e lindjes së tij. Nuk ekziston asnjë veprim i vetëdijshëm njerëzor në prodhimin apo vazhdimsinë e fazave që ne kemi rraditur. Është Allahu, ai që ka krijuar të gjithë ngjyrat e botës dhe që e ka vendosur njeriu të jetojë në këtë botë plot ngjyra. Në një varg të Kuranit, Allahu shpall të vërtetën. A nuk e sheh se Allahu bën të zbres nga qielli uji dhe prej ti nxjerrin fruta me ngjyra të larmishme? E malet kanë breza të bardhë të kuq, kanë ngjyra të shumë llojshme, sikur kanë ndër ta edhe plot të zinj. Po ashtu edhe njerëzit, kafshët edhe gjallësat janë të ngjyrave të ndryshme. Mes robërve të Allahut, e vetëm të diturit i druhen ati. Allahu është i gjithë fuqishmi, mëkat falsi. Gjuha e ngjyrave. Drita, një mirësi që sjell ngjyrën në botën tonë, nuk është e rëndësishme vetëm për njerëzit. Në të njëjtën kohë, ajo është shumë e rëndësishme për jetën e krijesave të tjera në botë. Krijesat kanë një gjuhë ngjyrash që vepron sipas sistemit të tyre të kuptuarit të dritës. Shumica e krijesave të gjalla kanë nevojë për ngjyra për t'i ndihmuar ato në gjetjen e ushqimit. Për shembull, zogjtë e diellit. Ky lloj zogu ushqehet me nektarin e kësaj luleje të kuqe të shëndritshme. Shkëlqimi i ngjyrës së lules u lejon zogjve ta gjejnë lehtësisht ushqimin. Disa krijesa zotrojnë maskim të përngjashëm me mjedisin e tyre të ngjyrave edhe të trajtave. Kjo u lejon atyre të fshihen prej armiqve. Ky insekt është me të njëjtën ngjyrë dhe pamje si të pemës ku po ngjitet. Mund të ndryshojë ngjyrën e tij brenda një çasti të vetëm për t'u përshtatur me ngjyrën në cilën ndodhet. Vezët e këtij zogu edhe ngjyra e zogjve të tjerë të porsalindur janë të njëjtë me ngjyrën e mjedisit që i rrethon. Të gjitha këto janë prova të një krijimi të veçantë që i ndihmon gjallësat të mbrohen. Nëse kjo krijesë mbi gjethe nuk lëviz, ju do të mendoni se ajo është një pjesë e një dege të thatë. Disa gjallësa përdorin ngjyrat edhe pamjen e tyre për të trembur armiqt edhe për t'i mbajtur ata larg. Për shembull, kjo flutur hap krahët e saj të gjerë edhe i shfaq armikut pikat që i ngjasojnë syve të një bufi. Në këtë mënyrë, ajo i trem grabit qartë e saj. Zebrat përdorin pamjen me shirita për të hutuar armiqt. Shiritat e secilës prej tyre janë të ndryshme prej shiritave të gjithë të tjerave,
ato qëndrojnë së bashku dhe i utojnë grabitqarët, duke i përzjerë së bashku shiritat e tyre. E zojtë polarë marri në dimër një ngjyrë të bardhë si të borës, kurse me të ardhur pranvera ata ndryshojnë ngjyrë për t'u përshtatur ngjyrës së gjetheve edhe të bimëve. Këto krijesa janë krejtësisht të pavendishme ndaj veprave të mrekullueshme të artit që bartin mbi vete. Ata nuk mund të krijojnë sipas dëshirës formën dhe pamjen e trupave të tyre për të imituar në mënyrë të përkryer mjedisin ku jetojnë. Një mjeshtri e tillë mrekullueshme edhe një strategji maskimi për të mbrojtur jetën e krijesave nuk mund të ketë lindur rastësisht. Nuk ka dyshim se është Allahu, Zoti i gjithë botëve, ai që i krijoi këto qenie të gjalla edhe vendosi këtë dekorim të mrekullueshëm mbi trupat e tyre për të mundësuar që të mbijetojnë. Allahu kontrollon çdo send edhe çdo gjallësi në qiell edhe në tokë. Në një varg të Kuranit, Allahu na thot: Në krijimin tuaj dhe në krijimin e shtazve të përhapura ka shenja për ata që besojnë vendosmërisht. Ngjyrat e fluturave. Zoti dhe njëherë na shfaq mjeshtërinë e tij të mrekullueshme të ngjyrave dhe të formave në krijimin e krave të fluturave. Le të shohim tani më nga afër krahët e fluturave, ku secila prej tyre përbën një vepër arti, edhe të mësojmë se si erdhën në ekzistencë këto trajta të mrekullueshme. Krahët e fluturave janë në të vërtetë të ejdukshme. Këto krahët e ejdukshme janë të mbuluara me luspa me trashësi të ndryshme. Disa prej luspave të renditura në një radhë në majtë të krahut thyejnë dritën që bie mbi to, njësoj si ngjyrat e ylberit. Disa luspa pasqyrojnë një nuancë të veçantë drite. Ajo çka është mahnitse është se këto 10 qindra luspa janë të renditura sipas një plani të përcaktuar. Si një rrjedhim i këtij rendi të planifikimit, krahët shfaqen mrekullisht me ngjyrat harmonishme edhe me pamje mahnitse. Ngjyrat edhe projektimet në krahët e fluturave nuk janë vetëm të bukura dhe të mrekullueshme, por ato kryen një funksion thelbësor. Në krahët e disa fluturave ekzistojnë pulla të errta të formuara prej luspave. Këto pulla kanë aftësinë për të rregulluar nxehtësinë. Një flutur që ka nevojë për ngrohjen e trupit hap edhe mbyll krahët e saj për të lejuar dritën e diellit që të bjerë mbi këto pulla. Në këtë mënyrë merr nxehtësinë që i nevojitet për të fluturuar. Këtu kemi të bëjmë me një projektim teknik që siguron përdorimin optimal të dritës. Ekzistenca e një pamje të tillë, jashtëzakonisht të bukur, është një argument i fuqisë edhe i mjeshtërisë së Zotit. Në Kur'an, Allahu thotë: Allahun e lartëson me adhurim çfarë ka në qiej e në tokë, edhe ai është i gjithfuqishmi, i urti. I ti është pushteti si në qiej e në tokë. Është ai që jep jetë dhe vdekje, e ai është i plot fuqishëm për çdo gjë. Ngjyrat e zogjve. Forma estetike e trupave të zogjve është një prej argumentave më të qartë se Allahu është krijuesi i qenieve të gjalla. Ndërtimi i zogjve shfaq para syve tanë një tjetër projektim të përsosur. Një varg ngjyrash prodhohet prej pigmenteve në pendët e tyre edhe me veprimin e dritës mbi ta. Pendët janë të bëra prej keratine, edhe në saj të kushteve të mjedisit, ato ndërrohen brenda një kohe të shkurtër. Megjithatë, sa herë që zogut i zhvishen krahët,
Allahu ka krijuar për të një sistem që u akthen vazhdimisht ato në gjendjen edhe ngjyrat e tyre fillestare. Pigmentet të cilat u japin krave ngjyrën e tyre kanë edhe detyra të tjera. Ato rrisin aftësinë ripërtëritse të krave, ruajnë nxehtësinë prej diellit edhe pengojnë dritën ultraviolet nga depërtimi në trupat e zogjve. Ngjyra e një zogu mund të shërbejë për qëllime të ndryshme. Për shembull, këta dy zogj shkrihen me mjedisin e tyre fal ngjyrave që kanë. Ky zog mashkull që po shikoni ka një grup pendesh të bardha, të kuqe dhe të kaltra. Me shfaqjen e këtyre pendëve të dizenjuara në një mënyrë të pakrahasueshme, ai përpiqet të tërheq femrën. Palloi është një prej zogjve shumë ngjyrësh, më të pashëm. Për të tërhequr femrën, palloi hap bishtin e tij madhështor, edhe shfaq trajtat e mrekullueshme të tij. Ai e hap atë, si një erashk të punuar me kujdes, me formën e ngjyrosur për mrekulli, për të tërhequr femrën. Për krahasit e teorisë e evolucionit, të cilët pohojnë se krijesat e gjalla janë krijuar rastësisht, nuk mund të japin asnjë shpjegim për këtë projektim të mrekullueshëm. Projektimi i bishtit palloit është kaq i holësishëm dhe i përsosur sa Charles Darwini, themeluesi i teorisë së evolucionit, ka thënë. Imtësira të papërfillshme strukturore shpesh më bëjnë të ndihem shumë keq. Vëzhgimi i një pende në bishtin e palloit, sa herë që e shoh, më smur. Darwini ishte i shqetësuar nga madhështia e krahëve. Pasi është e vërtet se një madhështi e tillë nuk mund të ishte rrjedhimi rastësive të pavetdijshme. Ngjyrat e panumërta dhe projektimet e shumta në krahët e zogjve janë argumente të mjeshtrisë së lartë edhe të dijes së pakufishme në krijimin e Zotit. Ai është Allahu, krijuesi, piknisësi, formësuesi. Të tijet janë emrat më të bukur. Ato e madhëron çka ka në qiej dhe në tokë, dhe ai është ngadhnjuesi, i urti. Ngjyrat nëndet. Në det ka miliona gjallesa nga më të larmishmet. Është e vështirë të dallojmë shumicën e këtyre krijesave në mjedisin ku ato jetojnë. Le të marrim për shembull akrepin e detit. Akrepi i detit jeton në shtratin e detit, në zonat e buta tropikale. Fletët në krahërorin e këtij peshku janë armët që ai përdor për të zbrapsur armiqt. Akrepat e detit kanë një pamje të jashtme shumë ngjyrshe. Po ashtu korali ku ata jetojnë është shumë ngjyrësh, edhe ata mund të fshihen lehtësisht në të. Kjo zvoglon rrezikun që ata të bien prehe grabitqarve, si dhe u aletson punën për kapjen e presë tyre. Disa krijesat vogla jetojnë brënda këtyre koraleve. Le të shohim pak më nga afër. Kuajt e detit. Ngjyrat edhe zgjatimet në trupat e kuajve të detit janë saktësisht në të njëjtën ngjyrë me ato të koraleve në cilat ato jetojnë.
Kuajt e detit janë të maskuar mes gjithë këtyre koraleve. Për shkak të kësaj, është e pamundur për grabiqarët e tyre që t'i dallojnë ato apo më të vegjlit e tyre. Kërmili i detit është një qenie me një pamje mjaft tërheqëse. Ai dallohet si një prej gjallësave më interesante të detit, me trajta mjaft interesante dhe ngjyra të ndritshme. Po ashtu, ai ka një trup mjaft të butë, pas një guack mbrojtëse. Kjo pamje e brendshme është shumë tërheqëse për gjallësat e tjera, por ngjyrat e mrekullueshme të këtij kërmili deti i njoftojnë grabitqarët se ai është mjaft helmues. Me fjalë të tjera, për shkak të ngjyrave, ai është i pajisur me një armë mbrojtëse kundër armiqve. Kjo krijesë është një molusk i quajtur skallop. A nuk e vini re rreshtin e pikave të shëndritshme dhe të vogla blu rreth këndeve të guaskës së tij? Këto guaska nuk janë thjesht për zbukurim. Secila prej tyre ka një sy. Secili prej këtyre syve është jo më i madh se 1 milimetër. Por edhe pse me masë të vogël, kjo gjë e ndihmon për të shpëtuar prej armiqve të tij. Zoti i krijoi të gjitha gjallësat me cilësinë për t'u përshtatur në mjedisin ku ato jetojnë. Gjallësat që pam janë vetëm një shembull i vogël i mjeshtrisë krijuese të Zotit. Allahu nuk ka ortak në krijim. Ai mban gjithçka nën kontrollin e tij. Nuk ka zot tjetër veç Allahut. Allahu është ai, i plotfuqishmi, i vetdijshmi. Ngjyrat e bimëve. A keni menduar ndonjëherë se si rriten këto bimë në të njëjtën tokë, të uitura me të njëjtin ujë, por me kaq shumë ngjyra të larmishme? Të njëjtat lloje bimore kanë të njëjtat veçori kudo në botë. Për shembull, portokallet kudo në botë kanë të njëjtën ngjyrë, formë edhe lëkur. Ngjyrat e membranës së tejdukshme, e cila shtrihet brenda lëkurës, edhe që përbën qeskat e vogla të mbushura me ngjyrë portokalli, edhe me lëng të ëmbël, janë të njëjta kudo në botë. Bananet janë të verdha kudo dhe qershit, po ashtu janë të kuqe kudo. Nuk ka rëndësi se në çdo vend të botës shkoni. Sido që të jetë, nuk do të shihni ndonjë lulështrydhe natyrore të rritur me një ndryshim në ngjyrë nga ndonjë tjetër. Kudo në botë, ADN-ja e lulështrydhes përmban element që e përbëjnë atë, ashtu sikur se ne e njohim. Ngjyra, era dhe shija e lulështrydhes janë gjithmonë të njëjta. Lëkura e një molle mund të jetë e kuqe, e gjelbër apo e verdhë, edhe ka një shkëlqim të lëmuar. Ajo përbën një rregull edhe rend të pakrahasueshëm të gjërave. Sigurisht, nuk mund të pohohet se ky rend është zhvilluar vetë, rastësisht. I vetmi që e zotron këtë mjeshtri të pashoqe krijimi, që sundon mbar botën, është Allahu i plotfuqishëm, i gjithdituri, i urti. Në Kur'an, Zoti na tërheq vëmendjen ndaj formave të ndryshme të drithrave që mbijnë prej tokës. Në tokë ka ngastra ngjitur njëra me tjetrën, vreshta, drithra edhe hurma, të degëzuara dhe të veçuara, që i njëjti uji i ujit.
por ne i veçojmë frutat e disave prej të tjerave. Në të gjitha këto, ka shenja për njerëzit e mençur. Zoti krijoi ngjyrat edhe pamjen e jashme të të gjithë bimve në tokë për të kënaqur njeriu. Kur mendojmë për lulet edhe pemët, shohim po këto pamje estetike edhe shumë lëshmëri ngjyrash. Çdo lloj luleve në sipërfaqen e tokës është i pajisur me karakteristikat veçanta. Për shembull, ngjyrat e manushaqeve dhe ndërtimi i butë e i kadifejnët i fletëve të tyre, trëndafilat shumë ngjyrësh me aromën e pakrahasueshme, edhe karafilat e hishëm të kuq, janë të gjithë të pashoqë në llojin e tyre. Ekziston vetëm një mënyrë për të shpjeguar se përse lulet, pemët, perimet edhe frutat zotërojnë ngjyra të ndryshme, pavarësisht faktit se ato rriten në tokë në errët. Ato janë argumenti dijes së pafundme edhe të pashoqe të krijimit të Zotit. Zoti krijoi bimët me ngjyra edhe forma të ndryshme si një mirësi për njeriu. Është detyra jonë që të mendojmë rreth shenjave që Allahu ka krijuar edhe të jemi atij mirënjohës. Në një varg të Kuranit, Allahu thotë: "E ka krijuar për ju në tokë të gjitha llojet me ngjyra të ndryshme. Në të vërtetë, në të gjithë këtë ka shenja për njerëzit që përkujtojnë." Përfundim. Asnjë njeri me arsye të shëndosh nuk mund të pohoj se bukuria e mrekullueshme që ne shohim në botë, fluturat plot ngjyra, trëndafilat, manushaqet, qershit edhe papagajt, apo pallojnë të ngjyrosur hishëm, me një fjalë e gjithë jeta në tokë, në gjithë madhështinë e saj, të ketë lindur rastësisht. Zoti krijoi gjallësat me këto cilësi. Kur një njeri i pajisur me zgjuarësi edhe me ndërgjegje, hedh sytë për qark në mjedisin që e rrethon, ai mund të shohë me lehtësi këtë të vërtetë. Pasi Allahu krijoi gjithçka në mënyrë që ne ta njohim atë, edhe të mendojmë rreth tij. Nuk ekziston tjetër hyjni përveç Allahut. Detyra çdo qenie njerëzore është që t'i afrohet autorit të vërtetë të këtyre bukurive që i shohim kudo, edhe të jetojë siç ka dëshiruar dhe urdhëruar ai. Ky pra është Allahu, Zoti juaj. Nuk ka Zot tjetër veç tij, krijuesi çdo gjëje që ekziston. Adhurojeni pra, është ai që ka nën mbikëqyrje gjithçka.